Besimtarët muslimani janë bledhur sot një mjediset e gjami i sërej në durës për të falur namazin e së prentës, ndryshe i njohur edhe si namazi i gjumas. Dita e prente është një dite veçan për besimtarët musliman, sepsa ta mlidhen se bashku për të lartësuar kryuosin e tyre, e këtu nuk ka dalime ratësora apo komtare, dalime në pozitën shëqërora apo financiare të besimtarve. Të gjithë të barabartë, të gjithë bashkë, në të njëtën gjami për të njëtën qëlimë. Për këtë arsye, sot shumë besimtarë të gjitha moshave ishin mbledhur në xhaminë e re për të kryer lutjen më të rëndësishme të javës. E premtja për muslimanët është e dobishme dhe e bekuar një herazi, pasi i jep besimtarëve emocione të mëdha. Me shumë besim tek Zoti dhe me një devotshmëri të rrallë para krijuesit, besimtarët janë falur e lutur për më shumë begati, harmoni, paqe e lumturi mes njerëzve. Dita e gjumas, ashtu si kurse gjdo moment të rëndësishëm i besimit fetar, i orienton besimtarët drejt solidaritetit njërzor, pajqës dhe harmonisë.